Rogert, why are you lying? I don't get it. Oh my God. Pa të lutem mos më akuzo mu për gjëra që Tani janë erdhi. thënë dhe ky nuk ka këllqe për Tani t'i pranu. erdhi, Të lutem. i hodhi e dy batuta, tani, Të lutem. Tu fol me Baby G, vete, kur unë rri këtu me zemër me ty, duke rrezikuar ta krejt me Juelen, të lutem, prita se mbrapa thuj, ose mos hajde më thuj asi gjë, ose asi gjë, të lutem. Kur rrezikoj Triku. Ina, Shife biondi, ka fillu të fol me veten, shife. Shife të fol me veten. Po, po. s'kena munda. Po pse se përdore bishtin ti po? So ti ke thënë fjalë, sepse nuk je të thënë Rogertit, o pse je të rejt. So ti ke thënë fjalë. Rogerti atë puka të merr me Rogertin, unë kur kam me thënë gjë ta them. Bë tjetrit ka përzia e kupton Po me ai mu ku kam tani. përzi mu gjithë ditën të të merr me atë unë. Do me lëm pranoj. Po ti me kush ke me marrë pra? Me atë që duan kur duan. Po ti ju pse jeni të bëhen djemadh këtu sikur nuk merrni me njëri Ore, merr tjetrin. me atë Ajo që është duan, loja kur jo. duan, ore, E loja jo kur jote do ti. këtë janë bërë, e kupton dyshe dhe Big Brother është dyshe. Jo me zemër duhesh me marrë dhe duhesh me paraqit me të gjithë Kur njerëz. do ti? Ço kemi mu kur do Jo, unë po dhe dhe po kur do ti ti. ke ardhur këtu mos tira fare. Edhe pse unë e vi Ti do vetëm mbaj kur të ti. merrem me gjithë njerëzit, po s'du me të merrem me ty. Kush është të pyet? Po ti më erdhe këtu, po A mirë, jam rri, të na bëj fresk. A jam të të pyet? Na të të pres. Rri na bëj fresk, se Çfarë po është kam kjo vallë. në të bëtë fres? Na bëj fresk pra. Jo, në vetëm se të bëj nxehtë. Oh. Po, Ata haj xhupin. normalisht e Me ke. që me që kam thënë. Haj haj dhe xhupin. Unë nuk bëj fres, Nuk unë po e vetëm shpërtej, nxehtë. jo, po kam këtë. Jo, jo, hiç fare, nuk e ke atë. vapa për kësaj Nuk e, nuk nuk e, kam nuk e, nuk e, Mateo, nuk e ke atë, so gabove, se ajo është e Marko, hiç fare nuk është e ti. Je të bën nxehtë nga Ai do une. këto syzet që ta shohësh më mirë se të më të bëhet. Gallatën i ke zero. Ah. Gallatë i ke zero. Faleminderit. Jo, nuk ishte kompliment. Faleminderit pra. O, zotëri, si po më ik truni. Mos e marr vesh për çka ke ardhi. Ja ku e ke merr me atë. Si nuk e marrë vesh, ti nuk e marrë vesh Nuk marr dot gjë, seriozisht asnjë me gjë. ato pulla currat, ju thej zemër këte. Nuk marr dot seriozisht. Nuk marrë më seriozisht, Duket a, se më po flas me seriozisht, ne- a jo me ne seriozisht ti ishmin merr. fillores, Ti që merr ka ardhur. situate jote, je tu e marrë seriozisht. Situate Zoti jote, mësus. situate Zoti mësus. jote, Ma shiko situate pak jote, je tu e fletore. marrë seriozisht. Situate jote, a je tu e marrë seriozisht. Fjalë që s'ke thënë. Urgjent. Urgjent me i kërku ndjesë tani. Zoti ma. Tani urgjent. Kur kush nuk Se tash më ka dhënë me kërku urdhër ndjesë ose me Rogerti. kërku falje, Me thjesht e kërku pyeta. Falje shoqes së ardhshme me PG. What was funny? Po, Ti ka që lumtur bëhesh, kur përmend Baby G, ti ka që, ai kupton shpirti flutura jot është ka që stomaki lumtur. ka, duket. Normalisht, normalisht Ej, po çdo që herë që ma si thot burra, emrin do ta qesh. shoh si burra, Jam shumë e ta shoh lumtur si që emri im ta bën flutrën në barkje dhe qesh. Inshallah të gjithëve ju Zoti ja bën beko. kështu, e O, kupton. Zoti Pak.